Përshëndetje, mirë se vini sërish në kanalin tim dhe të Florenti Talkers Family. Si që shikoni, shtëpin, jam në Norvegji, më në fund erda, pas një viti që isha në Shqipëri, dhe kjo ishte arsye pse nuk bëja dhe video në YouTube, sepse nuk doja që të bëja vetëm, sepse kanali është bashkë në Florentin, sa kemi ardhur dhe si që shikoni, ka akoma rrëmuj në për shtëpi, rroba që si kam rregulluar akoma, sepse duke qenë se sa vite ka që jemi këtu bashkë? Ka diku tek 3-4 vite. Më thënë, shtëpia këtu është e vogël, besu se keni parë në video, ja ku erdi. Ja ku erdi dhe Florenti. Hello. Dhe jemi më në fund bashkë në Norvegji, me që më keni pyetur shumë herë, o Ku zotë jeni? më pjeri kamerë. Ja ku jam. Dhe po thoja për rrobat, që ose kemi rregulluar akoma, sepse nuk është se kemi shumë vend, dhe inshallah ndrejmë shtëpinë shumë shpejt këtu në Norvegji. Të marrim një shtëpi tjetër që të kemi më tepër Ja, vend. pak natë. Ja ku është. Nacho. Mishka ka ikur nga dhoma tjetër, edhe po flej gjumë, sepse mishkës si ka ndodhur diçka shumë e keqe, ndërkohë që neve po vinim kur erdhëm në Norvegji gjatë rrugës. Po ju them të gjithëve se si mundëm që të vinim, si munda unë që të vija, duke qenë se jemi në pandemi dhe shqiptarët jemi në zonë të kuqe me kapute qafën ti. Ofrojmë për me kapute. Po re, Po këto... e kam shumë rëndes. Po ofrojmë edhe seriozisht. O, zoti madh. O Florent, po më vrave tani me bryla, me qëraj. Ai gru, mos më bëj mos fëlbure ashtu ti. Shumë njerëz më pyesin se si i ka në mes të pandemisë, duke qenë se shqiptarët nuk lejohen që të lëviznin, nuk lejohet që të udhëtojnë. Po në telefonin po lëviz shumë. Po pra, po lëviz shumë se s'kam si ta mbaj. Ku ta vë? Ta vë diku? E lash kamerën pak më larg. Aty është një çantë ime ja plot me rroba që duhet i gjej vendi sa do ti lë. Jam më shumë rrobat këto që duhet i bëj foto për Instagramin, prandaj kam në veç. Por shë, anyway. Ti ta fle dhe pak kamerën. Okay, hajde Florenta, prova pak në këtë. Shtiu pak ma dhe. Dhe këshu, do me thënë, kemi udhëtuar me certifikatën e martesës, duke që nëse vreni ka pashaport franceze, partneri e ti, gruaja e ti, mund të vinte bashkë me të dhe të udhëtonte. Aty në Rinas, në fakt, nuk është të nga lanë, nuk do në të nga linjë, sepse isha bërë të gjitha dokumentat, gati për në Anglisht. Norvegji, anglisht, dhe nuk isha për asgjë në Shqip. Dhe polici tha që duhet i kisha dhe në Shqip të gjitha, dhe unë i kisha të gjitha të kulitura nga frëngjisht në anglisht, edhe shqyrë zotit që polici në la që të kalonim, tha okej, okay, sepse i thash, mua ande nuk më hapi probleme, vetëm ti po më hapi probleme. Edhe problemi ishte që unë i lash të gjitha në Shqipje, kam në shtëpin, i kam marrë të gjitha robët me vete, i kisha bërë already check-in, që të kalonim për të ardhur në Norvegji. Dhe në qëfëse aji mua do më këthente, unë së kisha asë e kuteria, nuk do kisha më Do kisha asë marrë një një gjë. shtëpi tjetër. Po do i kisha marrë një shtëpi tjetër, po zdojmë e nga direj, sa ta gjëja shtëpin, në Kam ti... një ditë punë e madhe. Po prap, po ishte prap stres, për mua është stres që të më këthente. Gjithsesi, aji policinë në lajë, ishte shumë e mirë, që se shkon video në falemi direjtë policinë në dhe të përshëndesi ka Norvegjia, me që të që nuk do të lënë aty ka mundësi. Gjithsesi, erdhëm, me kemi pasur transitin nga Gjermania. Në Gjermani njerëzit u dashuan me mishkën, me acen. Edhe ai policia aty as nuk po na lindë Florent, kur nuk po na kërkonte dokumentat të plota. Edhe i thoshim na, do dhe këtu, dhe ai ishte macja, kënaqësi si dhe ket, na mund të shoh macen. Sa i vërtet është macja, edhe kështu kaluam në Gjermani, kemi pitur në Gjermani në aeroport. Ai pasu. 5 orë, 5 apo 6. 5 orë, kemi ndërjur 5 orë në aeroport. Kemi pritur, pas e kemi ardhur në Norvegji, dhe në Norvegji ndodhi ajo që Çandu. gjë më e keqe, që jo më e keqe që ndodhi në jetën time, po një nga gjërat më të keqe që ndodhi në jetën time. Konfut, Mishkan. Tani, kur do kalonim tek që do dilim nga aeroporti, është një vend që të gjithë juve që keni udhëtuar e dini që është një vend ku duhet të bësh declare gjërat që ke, si për shembull lek, varse, zëm, apo ku ta di unë çfarë, edhe kafshët. Dhe vajte që të deklaroja mishën, duke qenë se mishka kishte të gjitha
analizat, rabis testin, do me thonë testin e tërbimit, analizat e tër, vaksin e tërbimit, i gjitha dhe thash, ok, do në thonë që hajtë e vemi e deklarojnë mishtën, që është mundur në Norvegji, edhe gjitha që du jetë mirë. Në regull, i kem aty, nuk ishte veterinaria, dhe në thajmë që të pisim një orë, dhe mishka ndërkohë kishte 15, që nga ora 10 e mëngjesit, që udhëtonte, të arritëm aty në orën 12 e natës. Dhe thënë kishte, se i bje, 14 orë që po udhëtonte. Nuk kishte ngrënë bukë, nuk kishte piruj, nuk kishte ikur në banjo, kishte frikë gjatë gjithë rrugës, se ishte me turbulenca, kishte turbulenca, goxha, edhe kishte shumë frikë, vetëm me zinë dhe gjumin do njëherë e zinë dhe gjumin bi dorën time. Pritëm dhe atë përsa të vinte veterinaria një orë, dhe kur vje veterinari e shkoj dhe gjitha dokumentat dhe më thotë në fund, po këtë leje nga instituti i ushqimit dhe, si e ishte, i ushqimit dhe i shëndetit të kafshëve, e ke vullën, mund se dje se qëfar ishte fare, dhe them që jo, nuk e kam. Më vjen kisa, po vatë se duhet të rikë tu. Aty unë, si kur mëra bomba, edhe si kur mëra e qëli në kokë, dhe ta shumë, nuk mund se ta jam të të matësën, se kjo është mace ime dhe kjo nuk është mësuar dot që të ri pa mua, i ka këmbë të thyera, nuk ka dhëmë në gojë. Nuk i plasë për kujtë këso. Ishte dhe me thënë shumë keqë për mua, unë djeva shumë keqë në atë kjo që më morën mishkën, shumë keqë. Edhe më thaj që okej, okay, duhet t'ja plasosh dokumentat. T'ja plasosh dokumentat edhe... Hajde, na që. Të plasosh dokumentat edhe të ta marrësh nesër mishkën. Ok, në rregull, të nesërmen ata të më ndihmoi veterinaria i më shumë, që ti merja që të gjitha, por ata nuk është se ishin buket. Ja, po shnaqë për të gjithive që ka më nguar naqë në për video. Thaj që nuk ke, veterinaria do me thënë nuk përpoqë shumë që të gjende, pa ata personat ishin, ishin, me push, jo, ishin duke punuar në një qytet tjetër të Shqipërisë dhe nuk ishin aty, tani në angeli për të nesërmen dhe pas shumë kohësh, që mishka ishte në burg, ka ndihur mishka 2 ditë në burg, e mbyllur në kafaz, pse ajo tha që nuk mund ta nxjerr. Nga kafazi se normalisht aty ka dhe kafshë të tjera. Kjo vjen nga një vend që është Shqipëria, që është vend tha ajo që ka problem shumë të rrbimin dhe domethënë ka pas sipas tyre ka një shans edhe mishka të ketë tërbim edhe nuk duan që të infektojnë kafshët e tjera këtu. Edhe pse mishi ishte shumë në rregull, sepse un ka shumë kohë që ja kam bërë të gjitha dokumentat, të gjitha vaksina, do me thënë e kisha përgatitur, sepse e dija që do ta merja në Norvegji. Dhe mishë ka ndonjur 2 ditë e vogla ime në burg, edhe ka qenë 2 ditë të të mershme, sepse nga më qenë vetëm duke i qarë, kam rënë në depresion, nuk ka ja buk, nuk bëja zgjë, vetëm rria, një dhe qaja, edhe me ndoja për mishkën. E une? Ti, kjo kishte frikë, pole dhe ti. Ti kishe frikë, kjo kishte frikë nga unë, se mendoj se do t'i thoja unë dhe një gjë, do t'i vërtisja, për një shka. Se më vërtitis, kam frikë nga ti unë. Por qa bëje ti? Nuk me karën kesh për ty, pas t'a bëj një mas tjetër. Por qa thua mas tjetër, aman? Edhe tani do t'ju sel pak edhe mishkën, rikëtu për kërënë, sa ta marrë të mishkën. Mishka është në gjumë. Ajde që ti më e për bëllësura, ma, mi. Do shkëtu është pak. Do jo mu për shumë shpejt. Ja, ku është mishka, fri mishka, macja e burgosur, që në një dytit në burg, me të mishkës në jetën e saj që nuk i ka ndodhur. Në fillim fare ka humbur, i dilni në, i bëj një egzeme në kur që i binin qimet. Me zia hoqë atë, që i binin qimet nga veshët, nga qafa, nga gusha, etjere, etjere. Pastaj njëherë ju thyë dhëmbi dhe nuk ju thyë tamam, do me thënë, këto dhëmbët që i ndronë, nuk i ku dhëmbi tamam, po ju fut brenda një qelës edhe e bëri operacion që e hoqi. Pastaj ra 2 herë nga balkoni. E ka thyer një herë këmbën, tani pas 2 muajsh që u ngjit këmba, pas 2 muajsh kishte rënë nga balkoni, ra prap nga dritarja. Edhe i thyeti të dyja këmbët. Pastaj u shërua e ju thyen edhe të dy dhëmbët dhe mishka nuk ka dot buk, vetëm ato ushqimin e saj ditë haj. Domethënë mishka çfarë nuk ka kaluar në jetën e saj dhe burgu i mungonte. Bëri edhe 2 ditë burg vajza. Dhe tani që ka ardhur, mishka burgaxhike. Unë kam qenë, nuk kam qenë. Kam qenë kur në burg. A ka qenë mishka? Ka qenë në burg ti. Ha? Ti në burg. Dhe kur e kemi marr mishkën, te ka vetëm Florenti të nesërmes, sepse jemi edhe në karantinë Çarova që po thoja. Jam 2 javë në karantinë, edhe pse nuk më kontrollon njerëj, nuk është se e din që un jam këtu, sepse
ka pasur kontrol vetëm në Gjermani, në Norvegji fare, ka kontroluar vetëm mishin në Norvegji, mua jo. Por prap, duke qenë se ka njerëz që janë asimptomatik, mund të jem një ndër ta që ta kem virusin për të mos shfaq simptomat, dhe nuk duaj që të dal jashtë, ta kërkoj njerëz të tjerë dhe të jap virusin nëse e kam. Unë mendoj se nuk e kam, por që ka shansë që edhe ta kem. Sepse po kam ulëtuar, kam qenë në avion, kam shuar disa avione, po me mask, po maska të mbron 70%, 80% shansë të të zëj. Kështu që, këto ishin, tani jemi në karantinë, unë jam e mishkën, mishka shumë e lumë të shështë. Ishtë me mishkën të ja? Edhe me ty. Me ka? Me ty, me burin. E aty kështë është? Djali. E kjo? Vajza. Bravo. Florenti është shumë i lumtur. Fal Florent, sa i lumtur je? Jam shumë i lumtur. Unë e keshin. Florenti është shumë i lumtur që kam ardhur më në fund në shtëpi. Au, që më shkule fokët. Na bashk. Jemi bashk. Më në fund. Po, e treguam një urazë. Të treguam prap, treguam prap. Po, tani ti po më ullë me këto. O, më bravi qafë, në zoti madhe. Shumë i bezdisë shumë. Mjau. Edhe tani, me siguri po presim që të ndryshojmë shtëpinë, duhet që të marrim një herë këto të mbarojmë karantinën një herë e para, që është më e rëndësishme. Pasi të kërkojmë për një shtëpi tjetër që ta ndryshojmë shtëpisë, sepse është shumë e vogël për neve, sidomos tani që kemi një macë dhe një qen. Mishka me Nachon për të gjithë juve që keni pyetur ose do pyesni, shkoj shumë mirë me njëri tjetrin. Nuk e prisni që të shkoni kaq mirë, po mishka është shumë e urtë. Edhe Nacho është shumë i urtë, pa ma... Nacho është shumë i mirë. Të dy direkt kanë filluar, nuk është se luajnë, sepse janë shumë... Nacho është bërë shumë i madhë, Misha është shumë e vosër. Nacho, hajde këtë papa. Hajde Nacho, hajde Nacho. Shurë. Nacho, hajde Nacho këtu zemër. Të vizua, Misha. Të vizua, Misha. Nacho ka shumë... Hajde. Ka shumë turp nga kamera, ndërsa Mishka pare. Mishka është si princesh. Mishka si nëna vetë. Po pra, jemi të lindura neve për këtë bërë. Po zimra mami të në shpirë, po dridhet. Mishka ka shumë tonë në Norvegji. Sepse... Se lëmë dritarëm hapur të Norvegji qalë. Ikën Mishka i dhe nga dritarja si gjithmonë. Po pëse? Po si ka qep. Suajsit, suisit ka. Nuk është. Zimra mami. Maskri që ka vu, prap do në mindë vetëm, no? Po nuk do që ta mbusi vetëm vajzë, se vajzë të jeshtë ka flutura. Do në mindë vetën ti. Unë kam flokët super të drejta, se kam bërë keratin. Disa njerëz më thënë që keratina është shumë e dëmshme, në që se ju vedini ashtë e dëmshme ose keni provuar. Kjo keratina që kam bërë në fakt ishte pjesë e linjës të keratinës, por nuk është se ishte ajo keratina e fort. Kjo vinte e erë qokolatë kërë kam bërë unë, okej, të dishtë një pak sytë. Por që ma më duket mirë, shumë njerëz më thanë që do të prishën tollë pas 6 muajsh. Që ose juve keni provuar, më bëni koment të poshtë. Mishka. Afrej, keni ndonjë gjë për të thënë ti? Unë keshi, më shok, keshi. Ka që të thuash? Unë me Gertën. Unë me Nashën. Ka që të thuash? Nuk e ti po frendi, më duket si një fëmijë kështu nga këta fëmijët që nuk marrin vesh nga asgjë dhe thjesht e merr me vetë. Edhe rritë të gjonë për gjonë. Jo, te. Te e ato që marrë me vetë, ku dhe që është. Që i pak kanë që me të gjerën një kapatë, po... Këto ditë kemi pasur 4 valigje, me zi kam reguluar, sepse këtu nuk kemi vënd se këtu fusim me robat. Kemi shumë roba. Kemi shumë roba, edhe është pje e vogël. Nuk është ka që vogël. Ti më paguar dhe shumë lekë, ndërko. Kemi paguar në aeroport për valigje ekstra, po kemi paguar në rendi. Po tani që jemi martori kemi bashkë lekët për rendi. Oke, okay, të marrë që... lekët për YouTube. Po po. Do me thënë kemi bashkë. Lekët e frejtit i kemi bashkë. Lekët e mija i ka mune dhe mishka edhe nacho, kaqë. Dhe kemi paguar 200 dhe ca euro ekstra për valigjet në aeroport, bashkë me mishkës, se ka paguar edhe biletën e mishkës, se e paguajtur në aeroport. Dhe pagesa më ekstreme ka qenë kur kemi ardhur nga në aeroport, që do vinim nga aeroporti në shtëpi dhe të dy ishim të shokuar, sepse na mbajtën macen. Edhe nuk as mua më vajti në mendje 20 kilometra, 25 kilometra. Nga aeroporti deri tek shtëpia. Mua më vajti në mendje që ti thoja ti sa kushton kështu.
Po thash, hajtë se po merim se i kisha vëndet e këmacja. Edhe Florenti thjesht ishte i trombur që e morën macin dhe tha kështë që shëtë dhe u bigger të në shtëpi, namin. Edhe thjesht, bajtë aty dhe tha, je i lirë, bla bla bla, edhe thjesht të fusi valigjet, i futon valigjet, dhe kur vim këtu taksimetri ec, dhe kër kemi ardhur në shtëpi ka e qënë taksimetri 230 euro, përkoj që biletën nga Shqipëria për në Norvegjë, kemi paguar 280 euro me avion, dërsa me taksi për 20 me avion 2400 km. Ndërkohë që me taksi 20 km 200 euro kemi paguar dhe ku ku ndashi? Dashi është taksisti im në Tiranë. Do të thënë ne ankohemi në Shqipëri që taksia ishte e shtrenjtë. Por këtu taksia ishte super e shtrenjtë në Shqipëri. Po, neve me 100 me 200 euro njëherë kemi lëvizur kurr në Shqipëri, nuk na ka kërkuar kurr asnjëri. 130 euro kemi paguar taksi nga Tirana në Dërmi për shembull. Kaq, por që këtu ishte çmimi skandaloz, ishte shumë i shtrenjtë. Edhe unë kisha mendje tek Macia dhe nuk më bëri përshtypje që ishte shumë shtrenjtë, por që prapë kisha mendje tek Macia dhe thëja, më intereson, nuk duaj që të them asgjë taksisë se të isha, ta kisha dhe masën dhe kisha dhe në një që. Si nuk kanë qenë lekët e tua. E, kjo është nga arsye. Dhe tani kemi aplikuar që unë të marrë më në fund rezidencë në Norvegji, që të mundem të filloj një punë në Norvegji. Dhe këtu ishte goditja tjetër që kemi paguar lekët e tjera. Që kemi paguar vetëm për të bërë aplikimin, i ka paguar në rejtë. Kam paguar, onë. Që ka paguar Florenti, kemi paguar 1000 euro, 1050 euro, vetëm që të bënim aplikimin. Dhe në që se në aplikim kemi në një gjë gabim, do paguaj prapë 1050 euro të tjera dhe Florenti. Nëse jo mishka. Mishka edhe ajo i duhet, mos këtë lekë të afusi prapë në burg. Dhe lekët e burgu, që kemi zirë mishin nga burgu. 230 apo 150? 230. 230 euro që kemi nxjerrë mishkë nga burgu. Por shqyr, se imagjino në qoftë se mishka do rritë edhe një ditë ekstra aty, ata do i fusin në karantinën e kafshëve. 40 ditë. 40 ditë dhe aty do ishte 3-4000 euro që ta nxjerrja beben. Ose me nxjerr ose çfarë do i bëshë mishkës? Ose nëse nuk e merri, thjesht i bënin atë shiringën, atë që ngarë, të lërë, qoftë. Akoma më duket sikur mos e bëj ashtu vajz. Akoma më duket sikur është ëndër që e ka marrë, sepse duke qenë se këta kanë ligje shumë të forta, nuk e mendova, e dija, e ndjeja që të ta merja mase, por nuk e mendova se ajo do bëj aq e mirë, sepse gatuam disa herë disa data dhe na tha, "Okej, thjesht bëni datën e saktë." Atëu. Domethënë të ishte në një norvegjez tjetër, që është super strikt, të thoshte, "Kjo është data, nuk është e saktë, nuk do ta marrësh macen, macja do bëj në karantinë." Por që shqyr zotit, ajo veterineria ishte shumë e mirë edhe tha, thjesht ndrysho datën dhe hajde merë macin tënde. Edhe kështu, tani, për e bëll video, kjo ishte thjesht një video që të tregonim për mishkën. Do bëllë video shpesh. Do bëllë video. A do këna si manekin, kështu? Po, fik si manekin. Dicha. Floreti ti është vetëm shumë barku gjatë pushimeve, por është duam të nisim palestrën tani, të merrem mirë karantinën. Do të thënë, po si që e shikon, ne duam të bëjmë shumë gjëra. Inshallah të pak do bëjmë një nga këto gjëra. Dhe ja ku jojnë e të tre, jam shumë e lumtur. Jam shumë e lumtur që e kam vajzën time, vajza ime është shumë e urtë, shumë e mirë. Më në fund jemi bashkë, ka kaluar shumë peripeci dhe është shumë e lumtur sepse e ka parë që është shtëpi tjetër këtu. Ja, nuk është kollaçe. Mos e ngas më. Le të shkon. Ja, po shoj atë, vesh më kshu apo ikaj jo. Po normal që iko. Zdëm në atë, të shkon të naçi. Të gjerë në naçi si jesh. Me naçi shkojnë shumë mirë me njëri tjetrin. Me ne kam ende. Ja, u tregoj. Je pjatë mishë? Zemrat e mija, po puthen. Vetëm këshu bëjnë, u hasi njëri tjetrin, puthen me njëri tjetrin. E kam shumë qef njëri tjetrin. Flenë bashkë në atëm, du me thëmë flenë që të katërt bashkë në darkë. Edhe këshu, jemi shumë të mirë, jemi shumë të lumëtur që jemi më në fund të katërt bashkë. Unë jam shumë e lumëtur që ka ardhur dhe mishka. Se të kam shumë shumë në stres. Unë jam lumëtur që kam gjithë nashëm, prapë. Se ishtë dhe unë për nashëm? Jo, po 2 muaj pa nashëm. Po 2 muaj pa nashëm, unë 1 vit pa nashëm. Në miskonja mami të jeta ime sa e duam këtë mace. Po shpirtim, po pse e dhe ashtu, bajzë? Në me nashëm. Okej, shumë falinderit që në ndoqët e në këtë video.
Kështu faleminderit që na ndoqët. Prisi, sepse do bëjmë YouTube tira shumë interesante, shumë shpejt. Sa të reguloj, se jemi kthyer, por vloggers family ju kthye. Kështu kthye. Ouch, më grisin mishka. Sa të reguloj pak shtëpin, sepse kemi pak rëmuj. Mishka kur erdhi par dje, ka ardhur mishka, par dje nisa që ti rregulloja gjëra, do vazhdoj akoma që ti rregulloj derisa ti gjej vendin, të gjithave. Ta rregulloj shtëpinë sepse nuk duaj që të dalë gjithkohës rëmuj, thoni se rëmuja xhi është gërta. Edhe do nisim me video të tjera. Rëmuja xhi gërta. Do nisim me video të tjera. Siç bënim gjithmonë nga jeta jonë, që inshallah bëhet pak më interesante këtë vit. Ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët. Miru pafshim, mos harroni që të bëni like edhe subscribe nëse ju pëlqen videot, edhe follow në Instagram që do i keni gjatë gjithë videos emrat tan. Miru pafshim, ciao ciao. Po më rëndon.